Në temë si gjendeni në këtë mjedisin e ri, në cilin po bashkëvërisni Maqedoninë e Veriut dhe sa e ndjeni faktorin shqiptar për krah jush, nga Shqipëria dhe nga Kosova? Fillimisht faleminderit për ftesën, për organizimin që t'jemi bashkë, t'i bashkë bisedojmë këtë temë, edhe për t'i sqaru situatat, sepse do e duket prej jashtë ndryshe, dhe kur jemi aty brenda është pak më ndryshe. Maqedonia përbohet prej dy shumicave, është shumica maqedone dhe shumica shqiptare dhe pakicave tjera. Dhe se cili fiton në kampin Maqedonës nuk e përcaktojmë ne. Atë përcaktojmë votuesi Maqedonës, ndërsa në kampin shqiptar përcaktojmë votuesi shqiptar. Kështu që kjo është realiteti. Mirë po, kjo qeveri e re është një fillim i ri për Maqedoninë. Dhe bukvalisht në fillim në fillim i ri në plot kuptimin e fjalës, për shkak se është një vëmëroe e cila nuk ka hipotekën e të kaluarës, Gureckit, Mjallkovit e tjerë, dhe më thërra që e njohim, sepse edhe vëmëroja ka të nuancat e vetë, dhe ka pas një vëmëroe dhe që prej Lupqo Gjurgjerskit që ka qenë pak më ndryshe orientume, këmande ka qenë e Gureckit, partnere këtyne që e BDI-s për 11 vite, dhe mendoj që tash është një vëmëro krejt tjetër, është një fillim i ri, ne aty jemi si përfaqësues të shqiptarëve, legjitim përfaqësojmë shqiptarët, mirë po japim edhe kontribut edhe në orientimin e shtetit, pra mbetet në top prioritetet orientimi europian i shtetit, mirë po ne marim varën atë sa të në takon si shqiptarë. Sepse për të bërë ndryshimet kushtetuese, duhet këtë 2/3 e votave në parlament. Ne kemi vetëm pozitë e opozitë shqiptare, jemi dikun 30 deputet, pra nuk mi aftojnë për të bërë ndryshimet kushtetuese. Në pot në thrasin nesër, pozitë e opozitë shqiptare, jemi gati për ndryshimet kushtetuese, po jemi larga saj e cila është e mjaftushme për 2/3, dhe jemi në komunikim me faktorin ndërkombëtar me partnerët tonë strategjikë për të dhënë kontributin për të mbajtë dhe për të orientu Maqedoninë aty ku duham, dhe më tonë drejt NATO-s dhe integrimeve euroatlantike. Mirë po, ajo që është e rëndësishme, mendoj që i ka ndodhë demokratizimi i skenës politike shqiptare, sepse në kampin Maqedon ka pasë rotacione politike gjatë e majta në vazhdimësi, dhe ajo mendoj që është e shëndesme për procese demokratike, dhe shqiptarët plasë mbas 22 viteve ndodhë rotacioni politik dhe kjo nuk është e keqë. Kjo është një shansë, dhe më thonë, për më ndryshe, për dinamizirë të skenës politike dhe për rotacion, dhe më thonë, për një konkurencë të ideve, programit mërenda kampit politik shqiptar. Plasë për kampin i cili tash përfaqëson qeveri, sepse unë personalisht një kod gjatë këmë qenë në mrenda BDI si nën kryetarë, po flasë për ndryshimin që ka ndodhë në skenën politike. Dhe mendoj që është fillimi, jemi në rrugë në barë, të më thonë, kjo qeveri, spaku në këto një muje tepër, ka të regu respekt, të më thonë, daj marveshë Sofit, është shënu me mbledhje solemne të qeverisë, është shënu me gjitha nishanët dhe më thonë institucionale, dje ishmi bashkë me kryeministrin edhe të shënu me dhe më thonë ditëlindjen e nënës Teresë, pra vlerat e përbashkëta, mendoj që është një fillim i mbarë.